Sa ervjen qërëshori dalin në publik shifrat maramendëse të pasërisë politikanëve që odheqin shtetin dhe përfatsojnë popullin më të varëfër në Evropë. Shtëpi e banesat të reja, biznese e pronat të ndryshme, veturat të shtrejta, para kesh e investime në kriptovaluta, janë e kaluara e tashmja dhe ardhmja e politikanëve milioner të Kosovës. Trashja pasurisë të tyre ndodhë për vetë pavarësisht krizave që mund të agodasim botën, si që është kjo e fundit me rritjen e shmimeve të shumë produkteve bazë. Edhe qeverisja përti së maj del të ketë brenda ministra e zyrtar shumë të pasur, në deklarimin e pasurisë që është do bën agjensia kundër korupcionit. Presidentja e vendit Vjosa Osmani ka deklaruar pasuri prej 100 mira eurosh e përbër nga para në bankë. Tok, banesa e shtopi. Ajo ka deklaruar se ka një banestë pa përfunduar me garaj. Vlera se cilës është 42.500 euro. Ndërsa ka 35.721 euro dhe 6.774 dolar paratë mbajtura në bankë. Ajo ka deklaruar se detyrimet ndaj Marigona Hill kapin shifren 87.900 euro dhe është në pronsitë për bashkot me bashkë e saj. Më i varfur se presidentja, del të jetë kryeministre Albin Kurti i cili ka deklaruar pasurin e ti për vitin 2021. Si pasurit të paluajtëshme, Kurti ka deklaruar apartamentin 400.000 euro shtë bashkëshortës në Norvegji. A i ka deklaruar se ka 400 euro para të gatshme në bank, diri bashkëshortja e ti ka të kursyera 23.000 euro. Por bashkëshortja e ti ka edhe borqe, ajo është në kredi në vlerë 290.000 euro, që e ka në kozgjatje prej 25 vitesh, e që ka thënë se e ka marë për blerjen e banesës. Ndërko Kurti ka deklaruar edhe që Iran e shtëpis në vlerë 250 euro në muaj, në kozgjatje prej tre vjetësh. Kurse kryetari ku vendit të Kosovës Gleau Konjuvca ka bler një banes të rejë në vitin 2021 e cila është 59 metra katror dhe i ka kushtuar 24.000 euro e që ka thënë se e ka bler me e kushtime e kredi. Numri banesave që ka në pronsi Konjuvca ka shkuar në dy. Derisa e ka raportuar edhe një të tretë, që është në emër të prindit të ti. Të pasur dalin të jenë edhe ministrat e qeveris kurti. Minister milioner është i pari i shëndëtësi se rivat Latifi, i cili ka deklaruar edhe shtëpi në vlerë prej 1.5 milion euro. Përveç kësaj, Ministri Latifi posedon shtëpi pushimi, të marë në posedim që nga viti 2020, që i kushton 600.000 euro me një shtëpi tjetër pushimi, një banez dhe një tokë, totali i pronave të paluajtshme, latifit i shkon në gati 3 milion euro. A i po ashtu ka të deklaruar të gatshme prej 100.000 dolar në Amerikë, si dhe kredi 1 milion euro. Po ashtu Latifi posedon edhe 4 vetura që në total kanë vlerën 138.000 eurove. Tek informacionet shtes në deklarim të pasuris, Ministrë Latifi ka bërë të ditur se posedon 215 ari në Graçanic me vlerë prej 1.5 milion eurove. Ministrë i Infrastrukturës Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor Libor Naliu i ka deklaruar dy banesa. Për njërën që është 111.7 metra katror bashk me terac, Ministri ka deklaruar se i ka borç 23.000 euro, ndërsa për tjetër në që është e madhësis po e se të njëjt ka deklaruar se i ka borç 58.000 euro. Ministri i brendëshëm Gjelal Svesla ka deklaruar shtëpin trashëguar 300 metra katror me vlerë 600.000 euro në pronsi të përbashkët. E po ashtu lokala varis në pronsi të përbashkët në vlerë 650.000 euro, si dhe vetura dhe para kesh në bank. Svesla ka deklaruar aksione në dy klinika në njërën ka aksione 100%, e tjetërën 50%. Edhe kryetaret e partive opozitare kanë deklaruar çindra mijë euro pasuri. Kryetari i PDKs, Memli Krasniçi ka deklaruar se posedo një banes prej 110.000 euro. Gjithashtu ai ka deklaruar edhe një shtëpi në vlerë 160.000 euro, që thot se është në pronësitë të përbashkët. Tek pasurit e luajtshme ai ka deklaruar një bibliotekë personale në vlerë 13.000 euro, piktura dhe vepra arti në vlerë 6.500 euro dhe një vetur të bashkëshortës në vlerë 22.500 euro euro. Kryetari Ledekës Ljumir Abdigjiku së bashku me bashkëshorëtën e ti në Bankat e Kosovës posedon në 15.000 euro. Tek sa tek pasoria paluajt shme ka deklaruar 2 shtëpi dhe një tokë pune, njëra 200.000 euro, tjetra 150.000 euro, kurse toka e punës 90.000 euro. Kreu i Aliancës për Ardhmërin e Kosovës, Ramush Sharadina ka deklaruar edhe një restorant në Graçanic, në emër të bashkëshortës, i themeluar në vitin 2017. Nga pasuria paluajt shmedel se Aradina posedon dy shtëpi banimi njëra prej 300.000 eurosh, e tjetra prej 220.000 eurosh, shtëpi familjare prej 270.000 euro, vil 120.000 euro dhe pronat të tjera prej 10.000 eurosh. Kurse kryetari Prishtinës ka deklaruar si pasurit të paluajtëshme. Rama ka deklaruar tri banesa, dy rezidenca, dy parcela toke, shtëpi, objekt biznesi e të tjera në vlerë prej 23 milion eurosh.